Profeti sallallahu alaihi wasallam na thot, në dy mirësi janë të mashtruar njerëzit. Dhe ato janë as-siha wal farah. Thot, shëndeti edhe koha e lirë. Nëse njeriu është i shëndetshëm, do të prekupohet se s'bën me kërkimin e riskut. Dhe nëse është i shëndetshëm dhe ka kohë të lirë, subhanallahu do ta kushtojë të përtacia. Edhe nuk do t'i japë dot hakun adhurimit. Pra, nëse ne i kemi këto të dyja, këto dy mirësi të cilat i harrojmë her pas here, subhanallahu do të shfrytëzojmë ato.